fillon i gjithë procesi në tryez i mbledhjes dhënave i krijimit të gjithë grupit nevojshëm të ekspertëve i projekcimit i oponencës është një histori gjithmonë shumë më e gjatë se sa dëshira dhe nga njëherë se sa limitet e durimit, pasi normalisht qytetarët dëgjojnë dhe presin. Dhe durimi e para nuk është ndër virtytet e shqiptarëve, dhe e dyta në kohët tona është një nga mallrat më të rrallë. Por nga ana tjetër është shumë e mirë kuptueshme për shqiptarët, sepse kanë pritur shumë, jashtëzakonisht shumë. Kanë pritur shekuj që më në fund të bëjnë zgjedhjen e tyre. Gjithmonë kanë jetuar nën zgjedha që kanë arsë rezultati zgjedhjes së të tjerëve për ta. Dhe për herë të parë në histori, shqiptarët në këto 30 e kusur vite jetojnë me zgjedhjen e tyre. Kanë zgjedhur që ky vend të bëhet më në fund pjesë e familjes bashkuar të vendeve të lira demokratike. Por nga ana tjetër, nga momenti i asaj zgjedhje deri tek zgjidhjet është një histori vetë, sepse e shkuara është një barë shumë e madhe në të gjitha kuptimet për ne. E shkuara jon është njësoj si porti i Durrësit në qendër të qytetit. Një port i cili është një plag mjedisore, një plag fizike që ka bërë në vazhdimësi dëm të madh për perspektivën dhe për imazhin, por edhe një plag në aspektin socioekonomik, sepse e dim shumë mirë që gjitha e rrëmuj dhe gjitha i kaos për shumë e shumë vite ka qenë edhe një zonë e errët e veprimtarive të palishme dhe kriminale. Largimi i portit Durrësit nga qendra e qytetit dhe vendosja e tij këtu tërësisht me një tipologji me karakteristika dhe për masa të reja është hapja e një kapitulli të ri në historinë e qytetit, por dhe në historinë e ekonomisë tonë kombëtare dhe në historinë e sigurisë tonë kombëtare. Për më tepër, ky projekt ka një garanci shumë të madhe. Ka garancinë e një prej kompanive më të shkëlqyera që ka bota, kompania Royal Asconic. Dhe është një kompani e krijuar në vitin 1881 nga dy gentlemen holandezë që kanë bashkuar mbi emrat e tyre në emrin Asconic. Dhe që në vitin 1981 ka mbushur 100 vjet dhe në 100 vjetorin e vet ka marr nga mbreti apo mbretresha e kohës, nuk jam i qartë për këtë. Pra nga kurora mbretërore edhe titullin mbretëror, royal.
The Royal Asconic, ka sjell për ne mundësinë që të kemi një nga mjeshtrat më mbreslënës të gjithë botës inxhinierisë dhe teknologjisë detare, që është Eriku, që foli pak më parë. Royal Asconic në ka shoqëruar në gjithë të projekt, dhe çka është më e rëndësishmja për ne në këtë moment është se Royal Asconic do ta shoqëroj projektin duke qenë partneri i qeverisë shqiptare për të mbikëqyrur të gjithë procesin që nga gara ndërkombëtare tek punimet që do të bëhen port. Deti ka shumë lloj specieshë dhe dihet që specia e njohur si më e frikshme është peshkaqeni. Kompanitë që ndërtojnë porte janë peshkaqenë dhe tokës, që t'jemi shumë të qartë. I falenderoj që kanë ardhur, më vjen shumë mirë që ndër kompanitë e interesuara ne kemi pesë kompanitë e listuara si pesë më të mëdha në botë, që tregon se çfarë interesi ka ky port, por historia e zhvillimit porteve që ne kemi mësuar për shkak të detyrës ka treguar që nëse këto kompani gjejnë shesh, bëjnë një përshesh aq të madh sa atë shumën në fillim të tenderit, ta çojnë 2 fish, 3 fish, 4 fish pa asnjë problem, nëse ti nuk ke peshkatar, peshkaqenësh në tokë. Royal Asconic na ka sjell fiks peshkatarin e dur për t'i mbajt peshkaqenët brenda rrethit të rregullave dhe të parashikimeve. Kështu që nga peshkaqen do t'i bëjmë delfin që do t'na japin një spektakël në fund, edhe që të gjithë në fund do dalim të fituar edhe të lumtur. Se ata nuk është se janë domosdoshmërisht peshkaqen. Dinë ta bëjnë shumë bukur dhe delfinin, po i le, janë më njëherë peshkaqen. Kjo është bota. Pika tjetër që dua të prek është që një port impakton deri në 3% prodhimin e përgjithshëm kombëtar të vendit. Ky që kemi atje në mes të Durrësit, që është dhe një turp i madh kombëtar, dhe që më në fund do fshihet që andej, e ka impaktin qesharak. Ky i këtushmi do të jetë jo vetëm